Shumica investimeve të premtuara nga Ministri Infrastrukturës Pal Lekaj për Komunën e Ferizajt janë në fazat e tenderimit. Kështu tha sot drejtori infrastrukturës në Ferizaj Arbër Bytyqi, duke njoftuar se projektet që do të financohen nga qeveria Kosovës janë nën kalimi për vetura në fshatin Ikadin, mbi kalimi Hekurudhor në qytet, një tjetër nën kalim Hekurudhor për vetura në qytet, rikonstruktimi rrugës Varosh-Gërlic, vazhdimi nën kalimit për Komsor dalja në rrugën e Minduraku, si dhe rruga Tërn-Bablak-Koshare. Ne sa i përket bashkimit projektet të bashkimit të qytetit, vetëm sa jemi në fazën e projektimit detal të projektit, dhe në moment që bëjmë projektin detal që përshpresojmë deri në fund të muajit prill ose më së largu deri te gjysma e muajit maj, do të fillojmë me fazën e tenderimit të këtij projekti. Po ashtu kemi shpallë tenderin për rikonstruimin e rrugës Gërlic-Varosh. Tjetër projekt në kuadër të këtij projekti të bashkimit të qytetit është edhe vazhdimi në kalimit për Komsor, ndërsa jemi në fazën e tenderimit për projektin e rrugës Tërn-Bablak-Koshare. Do të thonë që këto projekte të mëdha janë në fazën e procedurave prokurimit. Prokurimit, po. Dhe kur mendoni që pritet fillojë puna në terren? Puna në terren, po shpresojmë që në fillim të qershorit ose gjysma qershorit për të gjitha këto projekte do të jetë koha e fundit kur ne mund të fillojmë këto projekte, implementimin e këtyre projekteve. Rruga Gërlic-Varosh, rikonstruimi i kësaj rruge shpresojmë që do të bëhet edhe më herët, para qershorit. Në çdo herë nëse nuk do të kemi ankesa në fazën e tenderimit. Drejtori infrastrukturës Arbër Bytyqi tregoi se qeveria lokale ka nënshkruar edhe një memorandum të ri për disa projekte të cilat ishin futur në kode buxhetore të qeverisë së Kosovës nga pushteti i kaluar. Sipas Bytyqit, këto projekte kishin nisur qysh në vitin 2016, por në mungesë të financave ato kishin mbetur të papërfunduara. Asfaltimi rrugës Mirashi Ri Cernil, asfaltimi rrugës Grejme Burnek Gashk, zgjerimi rrugës Komoglov Tërstenek, Unoza jashme në Ferizaj, asfaltimi rrugës Sazli Papas për Lezi Maxherve, asfaltimi rrugës Sojev Mirasol për Jot, asfaltimi rrugës Ravic Kishnapoli, asfaltimi rrugës Pleshin Kashtanjev, asfaltimi rrugës Talinov që Maxherve Ferizaj, edhe ndërtimi e rrugës Kyqa Rëgjash duhet cekur që kjo nuk është zgjerimi rrugës prej Rëgjabislimi deri në Kyqe në autosod, është një projekt tjetër. Ne e kemi bërë tash vetëm projektin për kyqen e rrugës në autostradë dhe aty jemi në fazën përfundimtare të nënshkrimit të një memorandumi të ri me Ministrinë e Infrastrukturës dhe shpallën e këtij tenderi për këtij projekti për tenderin. Tash me Ministrinë e kemi nënshkruar memorandumet e reja dhe brenda vitit 2020 do të kryej edhe mjetet e reja me kushtet e reja komplet. Memorandumet e reja me kushtet. Po, vetëm kodet buxhetore kanë mbetë të njëjta te projektet e viteve 2016 dhe 2017, ndërsa ne kemi nënshkruar memorandumet e reja me kushtet e reja financiare që janë shumë më të favorshme për qytetarin e Ferizajit. A nuk e kanë dy llogari ministria pse s'kan kërkuar llogari? Jo. S'kan kërkuar llogari për prej ne, pasi na jemi qeveria re, nuk mund të japim llogari për diçka që kanë bërë qeverisë e kaluar. Ndryshe, gjatë takimit që ministri infrastrukturës Pal Lekaj kishte zhvilluar me kryetarin e komunës së Ferizajt Agim Aliu në shkurt të këtij viti, pati premtuar se nga kjo ministri qyteti Ferizajt do të përfitojë rreth 20 milionë euro investime.